Moneda e gjelbër ka marrë një shtys pozitive sot si pasoj e publikimit të dhënave amerikane. Rezerva federale do të qëndroj vendimit për të rritur normat e interesit, gjë që kjo do ndikoj edhe në përmjërsimin e ekonomisë amerikane. Dollari rimori së fundmi veten kundrejt euros dhe jenit, si pasoj e politikave lehtësuese të Kinës që pengua një përkejsim të mëtejshëm të situatës. Edhe euro u rrit me 0.3% duke u këmbyer me 1.1329 euro për dolar, duke lën pas një humbje me 1.7% në sesionin e kaluar. Edhe aksionet aziatike kanë shënuar rritje gjatë ditës së enjte, indeksi u rrit me 1.8% duke lënë pas nivelin shumë të ulët të fillimit të kësaj jave. Të hënën bursat aziatike shënuan një rënje të thellë prej 5.1%, që konsiderohet edhe si niveli më i ulët i 3 viteve të fundit.